E sot me ishte një dit e qetë në partin demokratike, se cila pal ka zbritu në teren njërzit e vetë për përgatitin e organizimeve të shpalura. Sali Berisha dhe mështetësit e ti kanë fëtuar antarësine për dës në 18 djetor në referendum për ratifikim në vendimeve të kuvendit të 11 djetorit. Pas votës e delegatëve janë fëtuar edhe antarët e për dës të shkarkojnë me e të njëtin instrument kryetaj e për dës basha. Nërsa kjo i fundit ka fëtuar mështetësit e ti në kuvend në datë 18 djetor me sloganin që e për për të parë dritë Endërsa data 18 po Afron, palët nuk po i drejtohen vetëm antarësis në vendimarje, por kanë përfshirë edhe sistemin e drejtsis. Komisioni për rritë e melimin e pëdës ka depozituar në gjykat vendimin e kuvendit e arzakon qëmë të 11 djetorit për ndryshimin e logos dhe vullës së pëdës. Ndërsa basha ka kadzuar në SPAC, pes përfajsuist të komisionit për qështjen e vullës dhe logos. Gjithashtu Këliqi ka shtuar kalzimin e ti pran akuzës në adresë të bashës edhe këtë të ente për dhunim dhe plashkitjet të zyrës të ti në ambjente të eseliz blu. Organizatorët e referendumit kanë thënë se votime do të hapet në orën 8 dhe do të mbyllet në orën 17 dhe ditës së shtunë, ndërsa organizatorët e kuvendit kanë bërë me dje se ky forum do të mblitet në palatin e kongreseve në orën 11, të nesërme në kuvendit pritet që bashat të mbledh edhe këshillin komtar të partiz demokratike.